fokusohemi sot tek antibiotikët, do të ndalemi tek shëndeti dhe tek përdorimi I antibiotikëve. E nisim fillimisht me çfarë janë dhe më pas si duhen përdorur, kur duhen përdorur, kur gabojmë. Dhe do të marrim edhe një klasifikim duke marrë fëmijët, gratë shtatzënda dhe në fund edhe COVID-19-ën. Pra janë le të themi disa momente kur përdoret antibiotiku. Doktor Iliri, faleminderit edhe një herë tjetër. Faleminderit ju. Bëjmë një përshkrim të përgjithshëm se çfarë janë antibiotikut, çfarë vlere kanë? Antibiotikët ndoshta janë një nga zhvillimet më të mëdha të shëndetësisë, që kanë shtuar pritshmërinë e jetës me të vërtetë shumë. S'ka kaluar asnjë shekull nga antibiotiku par, 1928-ën është zbuluar I pari, krejt rastësisht. Megjithatë ka shpëtuar miliona jetë njerëzit çdo vit në mënyrë të vazhdueshme. Shërben për infeksionet bakteriale, kemi shumë informacione tani, ka shumë klasa e mëra, megjithatë është si puna e zjarrit. Ju sapo e përdorët zjarrin për dobishmërinë e tij për të gatuar, po nëse e përdorni më shumë se ç'duhet, ai të ndjek shtëpinë. Kështu që kthehet në një risk shumë të madh. E njëjta gjë ndodh me antibiotikët. Duhen përdorur aq sa duhet, atëherë kur duhet dhe në momentin e duhur duhet ndërpritur apo s'do përdorur fare sepse ka situata sa duash që përdoret më kot. Është njëti koncept. Pra ne kemi një koncept mjekësisht quantum satis, aq sa duhet, as më shumë dhe as më pak. E njëta gjë vlen dhe për gatimin, kështu që nuk është në një koncept I vështirë, as më shumë kripë, as më pak kripë. Të kapëm dhe nga fjalët që thot në fund tani, që as nuk duhen fare me raste. Kur nuk duhen? Në rasti klasik kur nuk duhen janë virozat. Pra ka shumë viroza. Dhe që shikoni si përdorim të shpejt, që mund të jetë në Shqipëri kjo ndodh shpesh. Në Shqipëri kjo ndodh shpesh, dhe nëse marrim për shembull situatën Covid, kalkulimin me të analizë pra nivel global, ka qenë që rreth 8% e njerëzve të infektuar kanë pasur nevojë për antibiotik, ndërkohë që për të marrë antibiotik kanë marrë 76% e njerëzve të infektuar. Kjo në nivel global, dhe Shqipëria është paka shumë në këto trende. Edhe Britania e Madhe, hecim vend më zhvilluar etj., ishte gati 40% në përdorim, ndërkohë që dhe ata diku ke 8 e kishin pas nevojë. Pra, kemi një mbi përdorim nga njëri krah, pa tjetër, kjo bëhet fjalë për vendet më të zhvilluara, se vendet e pa zhvilluara nuk kanë fare, është pastaj shkojmë nga krahu tjetër. Ka mbi përdorim, në viroza kjo nuk bën asnjë efekt, pra është një nga mesazhet kyçe që poshtë viroz, antibiotiku I drejtohet baktereve dhe jo viruset, e si rëdhoj, këtu nuk bën asgjë, por mos harrojmë që antibiotikët kanë edhe efekte anësore. Po, do të lëshojmë edhe efektet anësore pa tjetër, po vetëm ta kuptoj pak më mirë. Në viroza, në rastet për shembull kur fëmia është duke kaluar një viroz dhe ka X situata, dhimbje fytyre, temperaturë të lartë, të gjitha me radhë. Nuk ka patur raste që edhe nga mjekët është dhënë antibiotiku. Patjetër. Pra, ka një përkeqësim të shëndetit nga viroza dhe prandaj detyrohet mjeku të japë antibiotik. Mund të ketë ndërlikime. Pra, një viroz mund të ketë ndërlikime dhe mbivendosje infeksionesh bakteriale. Nëse kjo është situata, ky është momenti që mjeku hyn lojë në këtë drejtim. Pra identifikon që kemi një infekcion të mbivendosur bakterial, që fatmirësisht kjo ndodh një përqindje shumë të ulët rastesh, dhe që nuk ndodh që ditën e parë, pra do paktën 4-5 ditë, dhe ju e dini tani të gjithë kemi fëmijë dhe e shohim që themi prite 4-5 ditë, ta shohim se si dohet, se 4-5 ditë e parë është qartësisht smundje virale. Në qoftë se do mbivendoset, atëherë është mjeku që vlerëson, vlerëson situatën, njeh historinë e fëmijës dhe të jep përshkrimin përkatës. E, ka një problem ama në kjo është në libër. Kur kthehemi në jetë reale, kemi edhe një presion si popull, se dhe unë jam prindër, si rëdhoj në një herë kam dhënë një presion ndaj mjekut tjetër kur bëhet fjalë për fëmin tim. Kemi një presion, na duket sikur s'na dha gjë, sikur s'na bëri gjë, sikur nuk na ndihmon, nuk na dha asgjë. Faktikisht është se s'ka nevojë fëmia, nuk është se nuk ta dha se është katil. Nuk duhet, si rëdhoj, por edhe. Ne kemi këtë, po sikur na jetë diçka. Gjatë bisedës pa kanë përpara madje ishte edhe një shprehje doktor që ishte shumë e bukur. Për gripin. Për gripin, po, edhe është fikse. Është një shprehje proverb shumë I vjetër tek ne që është për 7 ditë trajton kalon pa mjekim për një javë me mjekim. Pra praktikisht dhe apo dhe mjekim nuk bën diferencë në shpejtësinë. Jo. Por në qoftë se do ketë një pneumoni bakteriale, si rrjedhoje gripit, ky është momenti ku antibiotikët duan. Pra duhet dish momentin e duhur, duhet kuptosh cilën klas të përdorësh, për sa kohë me radhë detyrat e mjekut tani. Mund të bëhet gabim sa I përket llojit të antibiotikut
Mund bëhet gabim. Ndoshta edhe nga mjeku, ndoshta edhe kjo është një situatë që luhatet. Kjo është një situatë që luhatet. Kur në fillimet e fara, kur antibiotikë ishin pak, bakteret vepronin, çdo antibiotik vepronte ndaj bakterëve. Kur fillojmë të izolohen shtame që ishin rezistente ndaj antibiotikëve, ne filluam krijojmë klasa të tjera antibiotikësh. Dhe ja dilnim kësaj situate. Dikur në vite, nuk u investuam më, nuk po provojmë më klasa të reja, pak në qënë të theshtatën nuk kemi zhvillu ndë një gjëtë re, dhe qëfar kemi bërë, kemi filluar të japim nga dy, nuk japim më një, po japim nga dy antibiotik, nga tre, ose fillojmë me spektër gjërë që diçka do bëj efekt. Këto kthehen në efekt bumerang shumë shpejt, pra nuk është një diçka që neve duhet të përdorim kaq lirshëm, sepse ka një fund çdo gjë. E pika kyçe është, e kjo është detyrë e mjekut, të kuptojë, është viroz apo nuk është viroz. Po që viroz, atëherë qartësisht nuk duhet asnjë lloj antibiotik. Në qoftë nuk është viroz, zakonisht ju besoj mbani mend, ka qenë ajo mbjellja që quhet. Pra, bëj në kulturë, bëj mbjellja, shive çfarë bakteri ishte. Provoheshin disa antibiotikë të ndryshëm në kulturë për të parë cili vepronte dhe ai i epej. Sepse të japësh një diçka kështu ti nuk e din, edhe po që bakter a vepron, ky mjekim ndaj këtij bakteri, pra mund të jesh duke ia dhënë kot, dhe pastaj do japësh një të dytë, e pastaj do japësh një të tretë. Nuk vlen. Pra ka disa metoda. Mjeku duhet i përdori, por edhe ne jemi pjesë e shoqërisë. Doktor, që të jemi dhe më të vëmendshëm si konsumator, ka një rregull sa i përket dozimit që edhe ju përmendët? Ka. Patjetër që ka rregulla. Po kjo është mjeku që jep në përshkrim. Pra është shumë e rëndësishme. Nuk ka antibiotik pa recetë mjekësore. Jepen të gjithë me antibiotik, antibiotikët jepen të gjithë me recetë mjekësore, me doza, me kozgjatje, cilat duhet jetë shumë precize. Një gabim për shembull, nëse unë mendoj se është gabim, falni se ndërpreva, e dëgjuar shpesh herë, mos e lër të paktën qoftë edhe një herë pa e marr, për shembull në ditën e tretë, nëse e ke 5 ditë antibiotikun. Është eksakt. Ndërpritet kura dhe duhet filluar nga fillimi? Jo. Kjo nuk është në një problem në hata shumë e madhe. Por duhet të qëndrojmë sa më brenda logjikës skemës, nuk ka lëvizjet vogla ndodhin, ka situata me fëmijët i ka dhënë një antibiotik e vjell. Dhe ti nuk e din sa përqind të asaj qëndrojnë trup dhe sa doli, pra situata tila nuk janë problem. Situata problematike janë kur në shkall shoqërie ne bëjmë gabime të tipit, shkojmë farmaci direkt për të bërë antibiotik vetë dhe nuk kemi asnjë problem që t'i gjejmë. Ky është një problem i madh, se gjithkushë ka këtë mundësi të blejë barna pa recetë. Sot shiten në Shqipëri, ky është një fakt. Pra, ai mjeku nuk është në lojë fare. Nuk ka dhënë fare recetë, dakord? Pra, është dikush që po bën me mend e veta, po të një familjari që ka kaluar ndoshta fëmia vetë një të njëjtën gjë. Po, marrin situatën e ngjashme. Dhe jep mendimin e njëjtë. Duhet të kuptojmë që kjo është një detyrë e mjekut, farmacisti e mbikëqyr, sepse ka disa detyrime dhe farmacisti, por nuk është farmacisti që jep ilaçin dhe nuk është, absolutisht nuk është pastaj djali halës, komshiu, me të dëgjuar, me të googluar. Vetëm Google jo, se aty gjithmonë del gjëja e fundit që të kam mbetur për të bërë një jetë, nuk e di. Në qoftë se mund ta them me fjalë, antibiotikët janë karamele. Pra nuk janë diçka që po e dham neve, tani është për të na bërë që jo. Është diçka që ka zarar, është diçka që po dha gabim mund të shkaktojë kundra efekte të rëndësishme. I theksojmë pak bashkë efektet, se jo ndërpreva fjallën pak më parë. Ka nga më të ndryshme të, çdo antibiotik ka brënda një letër, që unë tani duke qënë se imi edhe sezon festash, nuk kam qeftë ju them këto gjërat e të nërshme që janë aty brënda, po të hapësh atë letër në të gjithat përshkruara, se cili antibiotik i ka dhe nuk janë gjërat bukra. Pa tjetër, ne i marim parasysh këto efekte anësore, kur është i smurë personi, dhe pa tjetër, ka të keqen e madhe të pranishme, përshon ka një pneumoni, dhe pa tjetër, këto janë shumë të vogla si efekte, se sa efekte i mirë që do marë. Po kur nuk ka efekt fare, atëherë pse duhet ti nështrosh ti efekti negativ, qoftë kjo një diarre, qoftë kjo një nesër një problem me mykrat, pra me krijimin e mykrave në gojë, në zorë, e me radhë. Pra, krijojnë disa probleme më kotë që nuk janë të nevojshme. Por duhet kuptojmë që si shoqëri, në qofë ne vazhdojmë këtë rrugë që po vazhdojmë, kemi një paralajmërim të fort në Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Në një kohë që është brenda jetës tonë, pra nuk është diçka që siç flasim mbas 5 shekujsh,
mbas 10 gjeneratash e me radhë. Jo, jo, është brenda jetës tonë, brenda kohës tonë të jetës. Qofse ne vazhdojmë këtë ritëm, atëherë ne do kthehemi në kohën pre-antibiotik, në epokën kur një sëmundje banale bën të hatar. Bakteret do jenë rezistente ndaj çdo antibiotiku. E që të bëjmë pastaj në atë moment? Me qëfar të të zgjidhim? Prandaj është të rëndësishme që sot në të nërgjësojmë.